Ndier kur kam pas 300 veta përballë, jo më juve. Prandaj mo na sfidoni, po na shikoni ne sikur jemi të ulu. Tani, por të rritë, jo, ulu tani, ulu tani, ulu. Ate, ju lutem. Ju lutem. Ju lutem, ate. Ate, ju lutem, ju lutem. Për t'ju rikthyer motivit për të cilin jemi këtu. Ju lutem, qetësi. Ju lutem, atëre. Ju lutem, mbani qetësi. Të dëgjojmë folësin. Ju lutem, atëre. Të dëgjojmë folësin. Ju lutem, atëre. Qetësi, të dëgjojmë folësin. Ne e dinim shumë mirë sfidat që kemi pasur vetëm për të artikuluar emrin Kuvendi Kombëtar Qytetar, vetëm për të artikuluar. Ne kemi mbi një muaj, djem, vajza, gra, burra, të cilët më shumë kohë kanë shpenzuar pse duhet të mblidhemi dhe ajo që shohim sot është diçka që ne e dimë, pra nuk është se jemi të papërgatitur. Çështja është të jemi të gjithë të vetëdijshëm që po i kundërvihemi një sistemi i cili ka kapur çdo gjë në Shqipëri.